Mbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Kuvendi nisi sesionin e ri pas dite me pranim vetëm të mazhorancës në sallë. Socialistët më herët kishin vendosur të shtynin çështjen e ligjit për teatrin, ndërsa opozita në të njëjtin moment u mblodh në qytetin e Shkodrës me një tjetër agent. Nga ky qytet opozita lëshoi akuza për lidhje të qeverisë me krimin dhe vendosi të vazhdojë raportin e kushtëzuar me parlamentin. Çfarë po ndodh në qytetin e Shkodrës prej disa muajsh? Aty kanë ndodhur disa vrasje dhe atentate, të cilat kanë lidhje me një luftë mes familjeve mafioze në këtë qytet. Vrasja më e fundit ndodhi në një shtator. Banorët e Shkodrës i shmangen pyetjeve për situatën kriminale në qytetin e tyre, ndërsa janë të bërë se pas çdo bande qëndron politika. 20 Haxhia, një nga personazhet e njohura të viteve 90, është rikthyer, por dosjen e tij dhe çështjen e vrasjes së Azem Hajdarit nuk ka gjyqtar që ta gjykojë. Pas tërheqjes së 3 gjyqtarëve, mes të cilëve ishte dhe bashkëshortja e Hajdarit, edhe treshja e dytë e gjyqtarëve ka kërkuar të tërhiqet me arsyetimin se është në konflikt interesi. Këtë ngërç do e zgjidh vetëm Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Kryeministri Rama tha sot se brenda mandatit qeverisës do të realizohet pajisja me libra falas për të gjithë nxënësit në sistemin arsimor të detyrueshëm. Bëhet fjalë për 190.000 nxënës, pjesa më e madhe të cilëve duhet i blejnë librat. Vitin e ardhshëm librat falas do jepen deri në klasën e 5, ta Rama e më pas për të gjithë. Pas zjarreve të vazhdueshme mbi një landfill ilegal mbetjesh në Librazh, bashkia e këtij qyteti ka bërë padi dhe kërkon ndihmën e policisë që të zbulojë autorët. Ndërkohë po mendohen edhe zgjidhjet, transportimi i mbetjeve për në inseneratorin e Elbasanit, aty ku prej një muaji bashkia e Librazhdit dërgon çdo mbetje urbane. Kuvendi nisi sesionin e ri pas dite me pranin vetëm të mazhorancës në sallë. Socialistët më herët kishin vendosur të shtynin çështjen e ligjit për teatrin, ndërsa opozita në të njëjtin moment u mblodh në qytetin e Shkodrës me një tjetër agent. Nga ky qytet opozita lëshoi akuza për lidhje të qeverisë me krimin e organizuar dhe vendosi të vazhdojë raportin e kushtëzuar me parlamentin. Ndjekim Indrit Marakun. Mazhoranca nuk është më aq e vendosur për miratimin e shpejtë të ligjit për teatrin kombëtar. Në korrik kishte deklaruar se do ta rrëzonte me njëherë dekretin e presidentit Meta, ndërsa tani shprehet e gatshme të shqyrtojë argumentet për të cilat kreu i shtetit ktheu ligjin për rishqyrtim në kuvend. Për këtë arsye, gjatë konferencës së kryetarëve, PSë kërkoi spostimin e kalendar të dekretit. U kërkua që ky dekret të mos jetë në seancën e datës 13, por atë të datës 20, por arsye se komisioni përgjigjës ka nevojë për kohë për t'u njohur me argumentet e presidentit Republikës. Kjo nuk qetësoi opozitën që bojkotoi seancën e çeljes së sesionit të ri parlamentar, ku Gramozruçi u gjend me sallën gjysmëbosh. Ftoi të gjitha grupet politike që të ndajnë luftën për betejën e pushtetit të radhës nga lufta jonë e përbashkët për integrimin e Shqipërisë në Europë. Në të njëjtën orë me nisjen e parlamentit në Tiranë, deputetët e opozitës u mblodhen në Shkodër në shenjë solidariteti pas situatës së rendit të krijuar në qytet pas vrasjeve të fundit. Prioriteti numër 1 që është çlirimi i qeverisë nga krimi, çlirimi i qeverisjes nga krimi, çlirimi i Shkodrës dhe i Shqipërisë nga krimi. Çfarëdo sakrifice dhe çfarëdo masash dhe veprimesh kjo të kërkojë, prioritet tjetër nuk ka e nuk mund të ketë. Dhe çdo kush që mendon ndryshe gënjen veten e tij. Në distancë me Bashën replikoi ministri i Brendshëm, që krahasoi shifrat e vrasjeve gjatë qeverisës së PD-s dhe asaj të PS-s, si në rang vendi ashtu dhe në Shkodër. 58 mesatarë në mandatin e tyre të parë, 72 në mandatin e dytë, 43 në mandatin tonë të parë, 24 në këtë vit. Jemi në Shkodër. Në mandatin e tyre të parë, mesatarja ka qenë 12 vrasje në vit. Në mandatin e dytë, 15 vrasje në vit. Në mandatin tonë të parë, 9 vrasje. Dhe për të vit janë 8, nga të cilat janë zbuluar 4 deri tashti. Nga Tirana, mazhoranca nuk e kurseu gatishmërinë për të dialoguar me opozitën, sidomos përsa i përket reformës zgjedhore. Ne jemi të gatshëm diskutojmë e të miratojmë së bashku me opozitën mundësinë e pilotimit të votimit dhe numërimit elektronik offline. Kërkesë e cila ka qenë parakusht i kahershëm i Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Por Lulzim Basha nga Shkodra u duk sikur mbylli derën, duke ngritur pikpyetje mbi fatin e kësaj reforme.
asnjë reformë, asnjë ligj, projekt ligj, asnjë akt nuk ka asnjë lloj domethënie pa çliruar qeverisjen nga krimi. Pa i dhënë fund sundimit krimit në Shkodër dhe gjithë Shqipërinë. Nuk ka e nuk mund të ketë asnjë agent tjetër përveç se shtypjes dhe çmontimit të krimit. Nuk kemi ne absolutisht asnjë sinor për të ndarë me Edi Ramën. Në parlamentin e Tiranës era në sy heshtja e kryeministit Rama, ndërsa në parlamentin e Shkodrës u vure mungesa e kryetares së LSI-s, Monika Kryemadhi. Po, çfarë po ndodh në qytetin e Shkodrës? Prej disa muajsh aty kanë ndodhur disa vrasje dhe atentate të cilat kanë lidhje me një luftë mes familjeve mafioze në këtë qytet. Vrasja më e fundit ndodhi në një Shtator. Banorët e Shkodrës i shmangen pyetjeve për situatën kriminale në qytetin e tyre, ndërsa janë të bindur se pas çdo bande qëndron politika. Në Shkodër ishte sot Eni Ferhati. Shkodra ka njohur ditë të këqija me luftën mes bandave që në këtë qytet veprojnë në bazë fisnore dhe kanunore. Vrasjet për hakmarrje, gjakmarrje dhe larje hesapesh janë lehtësisht të lidhshme edhe me aktivitetet kriminale, ku më e zakonshmja është gjobvënia. Pa kohë më parë një grup u kap si pjesë e një organizate kriminale që u vendoste gjoba tregtarëve të vegjël. Këta të fundit në atë kohë dolën në rresht të tregonin se parat i jepnin me dëshirë. Në qytetin Verelindor kishte ndodhur një prishje e balancave. Familjet që dikur kontrollonin periferit, ruanin distancë mes tyre, por ndërsa nisën të pranonin emisar të politikës, nisi edhe përçarja dhe vrasjet. Në zgjedhjet e vitit 2013 pothuajse të gjitha bandat e kishin nga një protektor politik, por në zgjedhjet e 2015-s nisën të lëkunden balancat për të prishur fare në zgjedhjet e 2017-s. Mërit në Shkodër kthehen shpejt në përplasje me armë dhe vrasje. Më 13 janar ndaj Lulzim Kullës u bë atentat me eksploziv. 42 vjeçari me precedent penal ka lidhje familjare me një nga familjet e njohura që kontrollojnë gjobvënien e biznesit. Shënjestra i shpëtoi atentatit, por u arrestua më vonë ndërsa po ikte në Greqi. Më 15 korrik u ekzekutuan me armë zjarri në makinë çifti Boran Borçana dhe Silvin Doci. Ish polici ishte dyshuar për lidhje kriminale me një prej familjeve emrin e të cilit së fundmi opozita e përmend si të lidhur me eksponentës së majtës. Më 10 gusht vritet në atentat 53 vjeçari Fat Bardlici, ndërsa ndodhej në lagjen e tij. Vrasja e fundit ajohet 30 vjeçarit Arjan Ferracaku, mendohet se ka lidhje me serinë e ngjarjeve nga përplasja e dy familjeve me emër në Shkodër. Një pistë tjetër është se shënjestra e vërtetë e sulmit mund të ketë qenë një nga shoqëruesit e biznesmenit. Policia shoqëroi 30 persona, mes tyre dhe një 16 vjeçar në familjen Lici. Babai i tij, një këshilltar bashkiak, kryetar i një partie të vogël, aleate me PD-n, nga gujimi tha se pushtetin ndihmon bandat. Ai bëri dhe një premtim. Jemi nën kontrollin e familjes, jemi nën disiplinën e familjes, qëndrojmë tu se e kuptojmë që ky shtet është vendosur të luftojnë me familjen Lici. Ka vendosur të luftojnë me familjen Lici. Në Shkodër qytetarët janë të shqetësuar, por mundohen që të qëndrojnë larg asaj që po ndodh. Ku ka siguri sot kun, po ashtu se vritën për ditë. Ku s'ka shtet s'ka verën, ditë e punë. As s'ka shtet, as s'ka kur zë, këto është haus. As duhet gjamë në hyrë në të punës. Që nga janari i këtij viti në Shkodër kanë ndodhur disa vrasje të cilat ende nuk janë zbardhur. Ngjarje të rënda kriminale këto që sipas banorëve të friksuar kanë ndodhur për shkak të përplasjes së disa familjeve që kanë marrë karakter mafioz. Stili i tyre i punës janë gjobat, zhvatjet apo trafiqet. Ashtu siç thotë edhe opozita, këtu në Shkodër të gjithë nën zë thonë se këto familje gëzojnë edhe mbështetje politike. Dikur punonin së bashku, pasënuar territoret e njëri tjetrit, por me sa duket prishja e balancave ka bërë që këtu në Shkodër situata të ngjasoj Palermos apo Napolit të viteve 70. Forca e shtetit nuk duket gjëkundi, ndërsa gjithnjë më shumë në lagjet periferike të qytetit ndihet presioni i krimit të organizuar. Për Top Channel nga Shkodra, Eni Ferhati. Ky është Top Channel. Izet Haxhia, një nga personazhet e njohura të viteve 90, është rikthyer, por dosjen e tij dhe çështjen e vrasjes së Azem Hajdarit nuk ka gjyqtar që ta gjykojë. Pas tërheqjes së 3 gjyqtarëve, mes së cilëve ishte dhe bashkëshortja e Hajdarit, edhe tërheqja e dytë e gjyqtarëve ka kërkuar të tërhiqet me arsyetimin se është konflikt interesi. Këtë ngërç do ta zgjidh vetëm Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Rigjykimi i Izet Haxhis në gjykatën e apelit në Tiranë për vrasjen e ish deputetit demokrat Azem Hajdarit duket se ka hyrë në një ngërç ende pa filluar shqyrtimi gjyqësor. Pas dorëheqjes së trupës gjyqësore, ku mes 3 gjyqtarëve ishte edhe bashkëshortja e Azemit, të njëjtën gjë pritet ta bëjë dhe treshja e dytë e gjyqtarëve të apelit që janë përzgjedhur për këtë gjykim.
Burime pranë gjykatës së apelit kanë pohuar se edhe gjyqtarët e trupës së dytë, që janë Valdete Hoxha, Genti Shala dhe Astrid Haxhi Alushi, kanë kërkuar të dorëhiqen nga kjo çështje me argumentimin se kanë konflikt interesi. Por dorëheqjen pritet ta deklarojnë në seancën e parë që do të zhvillohet gjatë muajit shtator. Nisur nga kjo situatë e krijuar, gjykata e apelit me shumë gjasa do t'i drejtohet Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të zgjidhur këtë ngërç, duke deleguar gjyqtarë nga gjykatat e tjera të apelit në vend. Izet Haxhia, ish truproja i Sali Berishës, u ekstradua nga Turqia në vendin tonë në muajin maj të këtij viti. Në qershor gjykata e Tiranës i njohu të drejtën e rivendosjes në afat të ankimit për vendimin që e ka dënuar me 25 vite burg, si një nga fajtorët për vrasjen e Azem Hajdarit në shtator të vitit 1998. Veti Izet Haxhia gjatë procesit për t'u njohur ankimi ka deklaruar se pranoi ekstradimin nga Turqia, pasi mori garanci për jetën në Shqipëri dhe se do të dëgjohej nga drejtësia, ndërsa për ish shefin e tij, që dikur i ka ruajtur jetën, ka deklaruar se nga viti 90 deri në vitin 1998 ishte dëshmitari i shumë ngjarjeve kriminale, të cilat mund t'i djegin Sali Berishës. Tani mbetet të shikohet se kush trup gjykues do t'i japë të drejtën Izet Haxhis për të folur në lidhje me vrasjen e Azem Hajdarit, e quajtur ndryshe edhe si vrasja e shekullit të kaluar. Kryeministri Rama tha sot se brenda mandatit qeverisës do të realizohet pajisja me libra falas për të gjithë nxënësit në sistemin arsimor të detyrueshëm. Bëhet fjalë për 190.000 nxënës, pjesa më e madhe të cilëve duhet i blejnë librat. Vitin e ardhshëm librat falas do jepen deri në klasën e 5, tha Rama, e më pas për të gjithë. Kur duhen dhe 2 javë nga nisja e vitit të ri shkollor, kryeministri Edi Rama ka përqendruar vëmendje tek takimet me mësuesit. Takime këto që kanë si bazë marrjen e të gjitha masave për shpërndarjen falas të librave për nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 4. Pra nuk bëhet fjalë më merr blej me lekët tua, bjer faturën, dil këtu, hajde aty, është e drejtë për drejtë. Pakot me libra duhet t'ju shkojnë fëmijëve dhe prindërve në dorë para fillimit të vitit të ri shkollor. Kryeministri e konsideroi si një sukses më vete edhe dyvishimin e mësuesve ndihmës për fëmijët me aftësi të veçanta. 0 mësues kishte në vitin 2013 për këta fëmijë, e quam numrin në 300 dhe këtë vit do të jenë 700 mësues që do të merren vetëm me këta fëmijë. Kryeministri Edi Rama foli edhe për rrogat e mësuesve për të cilat tha se së shpejti do të ketë një rishikim të tyre. Edhe pse janë rritur, rrogat tuaja kanë nevojë për më shumë rritje. Këtë se kemi harruar, kështu që thjesht për t'ju thënë që mos e keni këtë dyshim. Por çdo hap sipas mundësive të reja që krijohen dhe besoj që do kemi mundësi të reja edhe në këtë aspekt së shpejti. Pas zjarreve të vazhdueshme mbi një landfill ilegal mbetjesh në Librazh, bashkia e këtij qyteti ka bërë padi dhe kërkon ndihmën e policisë që të zbulojë autorët. Ndërkohë po mendohen edhe zgjidhjet, transportimi i mbetjeve për në inseneratorin e Elbasanit, aty ku prej një muaji bashkia e Librazhdit dërgon çdo mbetje urbane të saj. Bashkia e Librazhdit ka denoncuar në polici djegjen e mbetjeve urbane të cilat për ditë me radhë helmuan të gjithë qytetin dhe fshatrat rrotull. Duke cilësuar një akt të qëllimshëm, kryetari i bashkisë bëri thirrje për zbardhjen e kësaj ngjarjeje. Ne si bashki kemi bërë denoncim në komisariatin e policisë Librazh dhe kërkojmë nga autoritetet zbardhjen e kësaj ngjarje që për fat keq është e përsëritur, edhe herë tjera persona të papërgjegjshëm kanë djegur mbeturinë në qytet. Një përruar shumë pranë qytetit për 10 vite me radhë është përdorur si vend depozitimi për mbetjet urbane, ndërsa për situatën e krijuar në këtë zonë, bashkia e Librazhdit kërkon ndihmën e Ministrisë së Mjedissit. Kemi bërë një kërkesë dhe do shohim 2 variante. Varianti i parë, por që është shumë i kushtueshëm, është që ne të marrim gjitha mbeturinë që janë aty dhe transportojmë drejt inseneratorit në Elbasan. Nëse kjo është e pamundur për të arritur, ne do shohim një variant tjetër, izolimin e tyre, duke hedhur ve dhe duke mbjell pemë aty me qëllim që e gjitha ajo zonë të rehabilitohet. Ndërkohë prej një muaji bashkia e Librazhdit i trajton mbetjet urbane në inseneratorin e Elbasanit. Drejtuesit e këtij të fundit u bëjnë thirrje të gjitha bashkive të qarkut të shfrytëzojnë këtë mundësi dhe të japin fund ndotjes. Bashkia e Librazhdit ka rreth një muaj, një periudhë një muajore që vazhdon të sjellë rregullisht mbetjet në impjantin e trajtimit mbetjeve të Elbasanit. Kontrata është pa afat, është për një periudhë derisa
koncesionarit këtë shfrytëzimin e impjantit. Për sa kohë mbetjet e 10 viteve do të qëndrojnë në këtë përrua me zjarre të qëllimshme apo të paqëllimshme, situata do të jetë problematike dhe i pasgjidhur, ndërsa librazhdi do të vuajë ndotjen që vjen prej tyre. Ka mjaftuar pak shi dhe trafiku në Durrës është rënduar. Si pasojë e bllokimit të pusetave, disa rrugë janë përmbytur dhe janë bërë të pakalueshme, ndërsa në rrugën e Kombit janë shkaktuar edhe disa aksidente, si pasojë e lagështirës dhe baltës në rrugë. Rebezhi i shirave të mëngjesit nxorri në sipërfaqe ujërat e zeza në qytetin e Durrësit. Pusetat u bllokuan dhe për rrjedhoj disa rrugë u bën të pakalueshme. Situatë problematike u krijuar në rrugën e Gnatja Mujo Ulqinaku pranë stadiumit e tjerë. Unaza e Durrësit gjithashtu u bllokua dhe ishte nën pushtetin e ujërave duke shkaktuar edhe trafik të rënduar në qytet. Ndërkohë në verilindjet të vendit për shkak të motit të keq ndodhën 2 aksidente në rrugën e Kombit. Nga përplasjet nuk pati viktima. Aksidenti i parë ndodhi në afërsi të urës së Kuksit, ndërsa tjetri në Kolç. Sipas policisë, shkak ishte lagështia në rrugë. Forcat e rendit u tërheqin vëmendjen e udhëtarëve në këtë segment, të kenë kujdes jo vetëm prej lagështisë, por edhe prej rrëshqitjes së dherave. Mënyra e re e përzgjedhjes së familjeve që duhet të përfitojnë ndihmë ekonomike është shumë e fortë dhe kjo ka bërë që një pjesë e madhe e familjeve që ishin në listë të skualifikohen. Në Bathore ishin 4.000 përfitues dhe kanë mbetur vetëm 235. Juli Ristani ndoqi procesin e përzgjedhjes në zyrat që ndodhen në Kamës. Këtu jemi në zyrën e ndihmës ekonomike të Bathores, një zonë e njohur për varfërinë e madhe dhe papunësinë e lartë. Deri në vitin 2014, në këtë zonë trajtoheshin me ndihmë ekonomike 4.000 familje. Nga data 1 deri në 10 të çdo muaji, këtu vijnë banorë që aplikojnë për ndihmë ekonomike. Elisabeta përfitonte 40.000 lekë të vjetra ndihmë, që ju ndërprej në muajin qershor. Zonja po i nënshtrohet një pyetësori të detajuar. Çfarë tualeti ka banesa? Tualet brenda shtëpie, 2 ose më shumë tualete, jashtë me kanalizim, pa kanalizim, tjetër. Me kanalizim brenda shtëpie. Magnetofon? Jo, magnetofon s'ke. Kamera, videokamera? Jo. Makinë vetur? Jo. Kamion? Jo. Makinë dum-dum? Jo. Lop, dera, dele, shpez, kuaj, gomar, del, zgjuabletësh, lepuj, peshk. Asnjëra nga këto. Elisabeta është një grua e vegjël që po rrit 2 fëmijë të vegjël. Çfarë janë ato pikët, çfarë duhet me përfitu se di tani? Më jam me shkul pllakën tani, me heq pllakën, me heq frigoriferin, as di çfarë me bë. Laj një shtëpi, për shembull, shkej laj. 3 ditë në javë, 4 ditë sa punë ketë ai shtëpi. Në ujë duhet me paguaj, drita duhet me paguaj. Dhe puna se do të haj fëmia për ditë, do të veshë, do të mbaset, shkolla ka probleme, spitale. Të shipoj përfitojmë në ndihmën. Do t'i marrim librat, se kthehen lekë për vitri. Do t'i gjejmë lekë borç, t'i marrim. Zyra e ndihmës ekonomike të Bathores varet nga Bashkia e Kamzës. Bathoria ka rreth 45.000 banorë. Para një viti në Bathore trajtoheshin diku rreth 1.000 familje me ndihmë ekonomike. Aktualisht që flasim kemi 235. Asnjë nga specialistët apo punojësit që punojnë në këtë sektor nuk është i qartë se si funksionon eksakt skema e pikëve. Gjatë kësaj reforme, të themi, ka patur shumë përjashtime edhe të familjeve që mund t'i quajmë ekstremisht të varfra. Një familje që përfiton ndihmë paraqitet një herë në 3 muaj tek zyra e ndihmës ekonomike. Ai që nuk kualifikohet paraqitet një herë në 6 muaj. Të dhënat më pas përpunohen në drejtorinë e shërbimeve sociale. Minimalisht po themi ne rreth 2.000 familje duhet ishin në skemën e ndihmës ekonomike. Janë të pakt pronarët e bizneseve që pohojnë para kamerave se inspektorët ju shkojnë për kontroll, u kërkojnë rishfet. Ndërkohë një sondazh për këtë çështje ju përgjigjen rreth 600 biznese nga 20.000 të cilëve u shkoi pyetësori. 23% e të anketuarve pranojnë që u kërkohet rishfet. Sa shpesh vinë inspektorët për kontroll? Për ditë. Kërkojnë rishfet? Njëjtë si drejtimi i dorës të drejtueses së këtij biznesi tek biznesi ngjitur, kanë qenë 10 të tjera. Pronarët kanë frikë të shprehen nëse inspektorët marrin rishfete gjatë kontrolleve të bizneseve. Po folëm nesër i ke këtu, shprehen jashtë kamerave.
Ato vinë sa dush, po ç'të bëj? Hap librin e matjes, hap librin e shitjes, hap librin e kësaj. Rrimë më mërdial tash. Një javë. Do ka inspektor më shumë se punë s'ka fare. Na një i hajnë lek. Ndërkohë që sipas pyetësorit të realizuar online nga Ministria e Sipërmarrjes, rezulton se 23% e bizneseve kanë pohuar si inspektorët e agjensive dhe inspektorateve të ndryshme u kanë kërkuar rishfet gjatë kontrollit, ndërsa 77% të tjerë e rrëzojnë këtë akuzë. Një prej tyre është edhe pronari një biznesi të vogël, Bashkim Mane. Tash me thënë atë që është, nuk më kanë rënë qafë. Por, mbas here, sipas programit që kanë ardhur, kanë verifikuar gjithë dokumentacionin dhe janë larguar. Nuk kanë marrë rishfet? Absolutisht 100 ark. Nga 20.000 biznese që u zhdërguar pyetësori, vetëm 587 biznese janë bërë pjesëmarrës, ku 40.5% e tyre mendojnë se procesi inspektimit duhet të jetë i bazuar në rrezikun që paraqet biznesi, ndërsa 21% deklarojnë se inspektorët duhet të kontrollojnë kur konstatojnë dëm ndaj njerëzve. Gjithashtu, bizneset pohuan se vetëm në 66.8% të rasteve, inspektorët janë të pajisur me autorizimin përkatës, si dhe rezulton se në 56.5% të rasteve, inspektorët janë të prirur të vendosin gjoba apo të kryejnë pezullime, ku sipas bizneseve, gjobat në shumë raste janë shumë të larta në raport me shkeljet e gjetura. Po denoncimi i akteve korruptive sa efektiv është, 23% e bizneseve pohojnë në pyetësor se nuk ja vlen raportimi pranë institucioneve të drejtësisë dhe 17% të tjerë shprehen se nuk kanë pasur rezultat pozitiv. Katedralja Ortodokse e Korçës është vjedhur gjatë natës. Persona të pa identifikuar që besohet se kanë qenë mes besimtarve në shërbesën e fundit kishtare kanë dëmtuar ambientet e brendshme dhe kanë vjedhur paratë e arkës. Ky episod i shëmtuar që ndodh kësaj radhe edhe në qendër të Korçës, prej disa javësh përsëritet edhe në kishat e fshatrave të qytetit juglindor. Nga Korça raporton Dhoriela Çula. Persona të pa identifikuar kanë hyrë gjatë natës në katedralen Ringjallja e Krishtit në qytetin e Korçës duke përvetësuar shumat monetare të cilat ishin dhuruar nga besimtarët. Ngjarja është regjistruar gjatë orëve të natës, ndërkohë që dyshohet se personat përgjegjës për këtë akt kanë qenë të fshehur brenda ambienteve të kirshës që kryeshin ritualet fetare dhe pas largimit të personave përgjegjës, ata kanë dalë duke dhunuar të gjitha arkat e kishës e mëtej kanë hapur forcërisht dyert dhe janë larguar. Ndërkohë që nga Mitropolia e Korçës ka erdhur edhe reagimi sa i takon denoncimit të ngjarjeve të tilla, të cilat duken të përsëritura, ndërkohë që nga ana e policisë nuk është zbardhur asnjëra prej ngjarjeve dhe të gjitha mbeten pa autor. Mitropolia e Shenjtë është tepër e shqetësuar, sepse në periudhat të ndryshme, vala e vjedhjeve, e grabitjeve, e dhunimeve vazhdon të ndihet edhe sot. Në radhë të parë, forcat policore nuk e kanë kryer siç duhet detyrën. Ata janë lajmëruar edhe me gojarisht, edhe me shkresa të veçanta nga ana e Mitropolisë, që të vijë dorë tek entacakët që vërtiten rreth e rrotull këtij institucioni të shenjtë. Personat këtë radhë kanë hyrë nga brenda. Si o brenda? Kanë vënë rojen apo kishtarin, si thua, në mbrojtim. Pasi është mbyllur katedralja, ata kanë vepruar lirshëm. Pak ditë më parë u vodhën edhe 3 kisha në fshatin Zvirin. Ka nisur sot regjistrimi i fëmijëve të mitur në kopshtet publike. Në Tiranë kërkesa është rritur, ndërkohë që janë thjeshtëzuar dokumentat për regjistrim. Megjithatë, nuk pranohet të regjistrohet asnjë fëmijë që nuk është vaksinuar deri në moshën 3 vjeçare. Ditën e hënë nisën regjistrimet në kopshte, proces që do të përfundojë më datë 17 shtator, kur do të nisë zyrtarisht viti i ri shkollor. Drejtuesit e arsimit thonë se si sistemi private dhe ai publik monitorohen njësoj, por kërkesat për në publik janë rritur ndjeshëm. Numri i interesorëve është shumë i madh, por ne një shifër le të themi totale do ta kemi pas 2 javësh, pra në momentit kur ne do të fillojmë bëjmë gjithë statistikën përfundimtare. Nëse të flasim për situatën sot, sepse sot kopshtet janë hapur, punojnë, fëmijët kanë shkuar çdo ditë, edhe në muajin gusht, nuk ka pushim kopshtet, janë 8.000 fëmijë. Gati 4-5.000 shtohen çdo vit. Ndryshe nga çdo vit tjetër në kuadër të reformës së deregullimit, prindrit e 3 vjeçarëve janë shumë herë më të lehtësuar. Kjo pasi do t'ju duhet të sigurojnë vetëm një dokument për regjistrim. Prindri duhet të paraqesë vetëm kartelën e vaksinave.
të marrë nga qendra e shërbimit mjekësor në cilën ai është regjistruar. Nuk do të pranohen fëmijë të cilët nuk janë vaksinuar. Detyrimi i prindit është të ketë vaksinuar fëmijën sipas kartelës së përcaktuar deri në moshën 3 vjeçare. Për drejtoreshën e arsimit në Tiranë ka disa arsye pse prindrit duhet të ndjekin kopshtet publike dhe veçanërisht ata që kanë fëmijë me aftësi ndryshe. Të gjitha kushtet infrastrukturore ofrojnë një shërbim shumë të mirë brenda standardeve, po ashtu edhe shërbimi i ushqimit është brenda standardeve, madje me një menu shumë të pasur, me një menu të përshtatur sipas moshës. Në formimin e tyre, edukatorët apo mësuesët e kanë pjesë të diplomimit të tyre të lëndëve cilët ato janë diplomuar trajtimin dhe nxënien e fëmijëve me aftësi ndryshe. Shqiptare është rikthyer Migjen Basha, i do luajë në mesfush në ndeshje me Izraelin, ndërkohë që në ekip do të jetë edhe sulmuesi Sidrit Guri. Sot ka nisur zyrtarisht grumbullimi i ekipit kombëtar Kuqezi për javën përgatitore për ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve, që do të jetë ajo përballë Izraelit në datën 7 shtator. Në konferencën e parë për shtyp të këtij grumbullimi kanë dalë Migjen Basha dhe Sidrit Guri. Pavarësisht një situate në pamje të parë me një grumbullim të cunguar, Basha beson tek një reagim i skuadrës son. Fati jonë ka qenë domethënë që kemi reaguar çdo herë mbas një disfate. Kështu që sigurisht që rezultatet nuk janë pozitiv për domethënë mentalitetin ton, po duhet të reagojmë një herë sepse besoj që të ndeshjet e fundit nuk është ajo kombëtare që ka qenë. Dhe sigurisht që edhe çunat e dinë gjithë që duhet të reagojmë dhe të bëjmë diçka shumë më mirë. Me mungesën e disa lojtarëve sidomos në repartin e sulmit, Sidrit Gurit i hapen më shumë shanse aktivizimi, edhe pse ai mendon disi ndryshe. Vendin tim e kam unë, domethënë kombëtare, Roshi ka vendin e vet, Sadiku ka vendin e vet, gjithkush ka vendin e vet kombëtare. Unë do mundohem të shfrytëzoj maksimum mundësitë e mia dhe të jap më të mirë. Ky është synimi im. Që secilit marrim peshën e ekipit dhe ta çojmë ekipin sa më përpara, të ecim të harrojmë ato miqësore që kalum dhe të shohim përpara, të shohim këto dy ndeshje që